Mirëmbrëma, drejt për së drejti, si çdo të shtunë, ne flasim për shëndetin në Klinika 24. Edhe sot do të ndalemi, do të flasim, do të diskutojmë pak më ndryshe se herët e tjera. Të gjithë jemi përballur me një ndërhyrje apo një operacion, apo kemi të bëjmë me ato që quhen reanimacion në gjuhën e përditshme apo intensive care, reparte të terapisë intensive nëpër spitale dhe të fshehur mbas një lloj misteri. Ne nuk dim ç'bëhet, ose dim pak. Dhe për këtë do t'jemi me tre mjekët anestezist reanimator të spitalit Villa Maria në Tiranë. Unë kam kënaqësi, doktor Nikolin Filipi. Mirë se erdhe në studio. Mbrëma, mirë se gjeta. Do diskutojmë bashk gjatë emisionit për anestezin dhe më tepër se kaqë, sepse anestezist reanimator apo intensiv care. Jemi këtu të hapur të flasim gjithë shkë. Jemi Leonard Grashdani. Gjithashtu, kolegë, mirë se erdhët në studio, të lutem, dhe Gazmend Kuqe, jeni ju i gjithë ekipi i anestezistë reanimatorët, mirë se erdhët, doktor. Pra keni ardhur si ekip, sot? Po, aktualisht punojmë në spitali Villa Maria, një spitalet që me seriozitet dhe me përpjekjet të gjithë stafit, administratës, të grupit të cilit i përkasim, përpiqemi si ekip të bëjmë më të mirën, kryesisht në fushën e kardiokirurgjisë, pastaj në specialitetet e tjera. Këto janë ndërhyrjet që kryeni më shumë kardiokirurgjikale? Po, është spitali, thash, Villa Maria, pjesë e grupit GVM Care and Research, është grup ndërkombëtar, i përbërë prej rreth 45 strukturash, nga të cilat mbi 11 janë spitalet mirëfillta dhe pjesa tjetër janë qendra kurimi, qendra... Ku operojnë, ku veprojnë simotrat e juaja? Atëre simotrat e spitalit tonë, natyrisht do më thënë në Tiranë, fillojmë nga vetja, në Itali, komplet nga dishulli, në Francë, në Poloni, Rusi. Një grupë i shtrirë? Ashtë mjaft i shtrirë dhe mjaft i përhapur në kuptimin edhe të specialiteteve dhe në specialiteteve. Përpiqemi si ne, si grupit, të updatejmë dhe të përshtasim jo vetëm protokollet më të reja, po dhe ndihmën dhe e pacientit duke ofruar pajisjet dhe metodat bashkohore dhe ndërmë modernet që ofrojnë sot në fushën e mjekësisë. Gjithmonë, më thuaj, doktor? Jo, janë 11 spitale super specializuara të grupit Villa Maria, që ndonë të shtrirë në Itali dhe në Paris, të cilat kanë elemente teknike të cilësis më të lashtë. Ku ju pa tjetër që shkëmbeni përvojën dhe bashkëpunoni? Ne shkëmbejmë përvojën tonë, shumë nga stafi janë shkon për trajnimet shkurtër në këto klinika, dhe pa dyshime dhe klinika e Tiranës punon me të njëjtat standarde si të gjitha klinikat e grupit. Si gjithë grupit. Gjithashtu, është grupi ka edhe kërkim në bioteknologji të cilat ndihmojnë gjithsesi në mirëqenjen e përgjithshme të qenjes njerëzore, ta themi si me fjalë. Që ta kuptoj un pak në bioteknologji, në shkencat mjekësore të tjera, domethënë, të cilat lidhen në një farë mënyrë me mjekësinë. Pra të kërkuarit e metodave të reja, e profesionistëve më të mirë, por dhe aparaturat më të mirë dhe teknologjia më. Ere dhe ne jemi ndërkohë duke parë pamje nga Spitali Villa Maria dhe logo e juaj, ndërkohë me që jemi të Facebook, unë ju kujtoj adresën tonë ndërkohë të klinikës, pse jo mund të përfitoni, janë tre mjek anestezist reanimator, mund të keni ndonjë pyetje, sepse gjithmonë është e veshur me mister ajo pjesa e rolit anestezistit gjatë një ndërhyrje, dhe ne flasim bashkë, kalëm të slajdi. Po, më falë, vetëm pak për para kësaj gjëje, spitali operon jo vetëm në fushën e kirurgjisë kardiake, të kardiokirurgjisë, unë nënkupton për ndërhyrjet si në valvulat e zemrës. Ne kemi një emision, ne kemi dedikuar edhe kardiologët. Po, kanë qënë kolegët dhe bashkë punojnë si tanë. Por, gjithashtu, operojmë edhe në fushat të tjera, dhe më thënë bypasset kardiake, natyrisht kirurgjit e aortës. Por, ka dhe në specialitetet të tjera, spitali ynë, të cilët i ka gjithashtu shtylla mjaftë forta, si kurse dhe kardio,
Kështu përmendim ortopedin, përmendim onkologjin, neurokirurgjin, kirurgjinë e përgjithshme. Gjithmonë synojmë, sikurse është edhe tendenca në mjekësi, tashmë që të bëhen edhe kirurgjira të tipit mini-invaziv, ose laparotomik, endoskopik, qoftë edhe për ndryrjet kardiake. Qoftë edhe për ndryrjet kardiake, gjë që është aktualja që bëhet dhe në Evropë, dhe në Amerikë dhe në Azi, dhe natyrisht pjesa e mjekëve anestezistë reanimator është një rëndësie po aq të njëjtë sa ç'është dhe e kirurgëve në suportin që jep pacientit. Në linjë të dytë, megjithatë është po njësoj rëndësia sepse e kanë kuptuar edhe popullata sepse gjithnjëherë më tepër anestezisti është ai që të takon para se të futesh në një ndërhyrje, të bën dhe ato pyetjet, kështu që roli është, cili është roli i anestezistit reanimatorit? Lidhur me temin anestezist reanimator, ndonë se shumë pacient e perceptojnë si mjeku që i vënë në gjumë gjatë një ndërhyrje kirurgjikale, por ka dhe shumë pacient të tjerë që e din mirë që një anestezist është shumë më tepër se kaq. Mjeku anestezist është mjek i specializuar në fushën e kujdesit perioperator, që ka nuk kupton për para, gjatë dhe mbas një që përsin të gjitha të gjitha stadet. Përveç kësaj, mjeku anestezist është ekspert në administrimin e barnave anestetike dhe menaxhimin e komplikacioneve që mund të ndodhin nga përdorimi tyre. Një fushë tjetër është edhe terapia e dhimbjes për shumë pacient kronik, kryesisht onkologjik, janë trajtime dhe procedura mjekësore që u vinë në ndihmë këtyre pacientëve. Është gjithashtu ajo që tham, reanimacioni. Dhe reanimacioni që është një tjetër fushë mjaft e gjerë. Dhe delikate shumë, sepse jeta gjithmonë aty është një urinë në rrezik, kërkohet të punosh në këto fushë, domethënë dhe me këta pacient që realisht vuajnë, por mos harrojmë edhe pjesën tjetër të familjarëve, sepse në fillim fare në të gjithë jemi njerëz. Edhe si që e thate dhe juve, kjo ishte foto që e tregon më... është mjaftë e rëndësishme, jo vetëm puna e drejt për drejt me pacientin, puna me sëmundjen për të cilin a i përbalet me kirurgun, apo me anestezistin, apo me mjekun ordinator, po themi që e ndjek më mbrapa, por është mjaftë e rëndësishme, si kur se thate dhe juve, dhe puna me familjarët, me të afërmit, sepse jo të gjithë i kuptojnë apo duan t'i kuptojnë problemet që mund t'ket njëri u tyre dhe është normale përfshirë këtu dhe karakterin që kemi neve si popull që i kemi që i këtë vështirë të përbalimi me një njëri që deri dje po themon hec të bënd të shkonte në kafenea po los të domino dhe kërit papritur i ndodh një problem që duhet përbalet me një kirurgji në base dhe shumë të rënd dhe në base me rizikët e larta, me rizikët e larta, kështu që nga një ran kujdesesh për trajtimin e pacientit nga ana tjetër në bazë edhe të kritereve ndërkombëtare duhen edhe sqaruar problemet me të afërmit natyrisht me pacientin kur ky kuptohet është një moshe mbi 18 që është adult dhe është koshient dhe i përgjegjshëm për veten. Për veten e tij. Dhe ç'ndodh realisht gjatë ndërhyrjeve? Ju përgatitni të themi atë terrenin siç ta dhe pastaj vjen kirurgu apo? Jo, kirurgjia është eventi më dramatik që ndodh gjatë spitalit. Do të thonë normalisht si rregull, është një event që përgjithsisht edhe për pacientin është shumë traumatik. Kështu që roli anestezistit është që përpara, qoftë me sqarimin, qoftë me qetësimin, përdorimin e medikamenteve dhe përpara interventit, dhe gjatë interventit dhe pas interventit. Kjo është e rëndësishme. Anestezisti, ndërkohë, bën një vlerësim të vazhdueshëm klinik dhe mjekësor të pacientit, gjatë gjithë komponentëve të anestezist, pra perioperator që i themi, dhe normalisht, këtë e bën përmjet atyre aparaturave dhe pjesës të analizave të cilat normalisht bëhen gjithë interventit. Kështu që përfshihen ato nga më të thjeshtat që janë matja e presionit, që në popull, ritmi, po, matja e tensionit, ritmin e zemrës, frekuencën kardiake, nivellet e
e koshiencës së pacientit, temperaturën dhe pastaj qoftë edhe me ato që i themi ne janë më specifike për matjen e ekuilibrave acido-bazik, për raportin hidrik në trupin e njeriu. Të themi që merre nëpërmjet testeve të gjakut, ato dhe duhet të jenë përpara. Po ka edhe të tjera, domethënë sepse bëhen ekotrans ezofageale, aparatura miksore, të cilat më të detajuara. Monitorime shumë të thella, domethënë për pjesën, sidomos në anën kardiake. Domethënë nëse deri para pak vitesh dhe në Evropë dhe në Shqipëri natyrisht mendohej që thjesht operacioni është një vërtet një ngjarje sikurse dhe është traumatike për organizmin e atij i cili nështrohet kësaj ndërhyrje. Sot dhe në Shqipëri natyrisht dhe në spitalin ton patjetër mundohemi që gjatë kohës që pacienti është ta çdramatizojmë. Ta çdramatizojmë e para dhe të kemi kontrollin maksimal të gjendjes. Sikur pacienti është në salën e operacionit, sigur është në terapinë intensive pas dhe natyrisht edhe mbrapa. Do me thënë, në çdo moment përpiqemi që të updatejmë teknologjitë, ajo që ofrohet në Evropë për të mundësuar njofjen, matjen, diagnostikimin në çdo moment të parametrave qoftë edhe më të parëndësishëm mbase të njerëzit, si për shembull një njerëz që hecën ose edhe ne që jemi këtu, në këtë moment nuk e dim, po them, se sa kemi tensionin eksaktësisht, kurse si në sallë, si në terapinë intensive dhe në njësitë e tjera të kujdesit me tërmend të rëndësishëm, pacientit i monitorohet, si më thënë, parametrat marrin tjetër vlerë. Parametrat rafje mas rafje, bit by bit thuhet, si presioni, si oksigjenimi i gjakut dhe shumë të tjera si këto, domethënë. Se jo ti mësojmë, sepse thash gjithmonë që anestezisti ka një mister. Është një edhe për ta lidhur me rolin e anestezistit, do thosha që anestezisti është një figurë mjaft e rëndësishme në një sallë operacioni, sepse siç thash, nuk është vetëm ai që të vënë në gjumë, por është mjeku që merr vendime të rëndësishme lidhur me funksionet jetësore gjatë interventit, por është dhe i pari që diagnostikon dhe trajton në kohë një problem që mund të ndodhë si gjatë interventit, ashtu dhe në periudën bastë, apo periudën e rekuperimit të pacientit. Kështu që do të thosha është një rol kyç. Ecim, tani do doja të ndamim bashkë disa mite dhe fakte, se nëse diri tani kemi folur pak në teori, tani të flasim pak më konkretisht që ndodhë aty në salën e operacionit dhe kujt i ka qelluar të ketë një ndërhyrje, pa tjetër ka frikën e zgjimit gjatë operacionit, po ka dhe frikën se mos nuk do të zgjohet më. Ekzistojnë këto, të themi, janë frika reale njerëzore, por kemi të bëjmë me mite apo me fakte këtu? Tani, ky problem është gjatë gjithë kohës, do të thënë, biles shumë nga pacientët bëjnë këto pyetje. Por, përgjithsisht, do të thënë, evoluimi i teknikave të anestezisë gjatë viteve, sidomos të 20-30 vjeçarin e fundit, normalisht, unë po them që i ka hequr pjesën më të madhe të këtyre frikave. Po, gjithsesi, çdo organizëm njerëzor reagon në mënyrë individuale, jo të përgjithshme, sepse çdo person është i veçantë. Kështu që këto janë bërë, domethënë, duke qenë se kanë pasur edhe dokumentar, janë zhvilluar për pjesën e anestezisë, të cilën normalisht pjesa më e madhe e popullsisë i shikon dhe ekziston kjo frikë. A shpëtë për një ngjarje që ndodhë qarkullon? Po, qarkullon të gjitha, dhe më thonë, dhe pse kjo është bërë në... Por, në pjesë më të madhe, dhe më thonë, të pak me atë përvojë që kemi, dhe më thonë, dhe që kanë pasur kolegët tanë dhe profesorët tanë, themi që kjo përvojë është individual dhe nuk ka rinë të perceptohet. Nuk besoj se gjithsesi ju e paracaktoni pa filluar sa kohë mund të zgjasë një ndërhyrje dhe dozat apo ekzistojnë pajisje teknologjia që dhe ne i disponojmë patjetër për të parashikuar pacientin i cili mund të jetë në prag zgjimi gjatë interventit, gjë që është pak e mundshme teorikisht të paktën të ndodhi, por nga ana tjetër, sikurse thoni juve që dhe frika, ana tjetër e problemit mund të jetë edhe dhimbjet e pacientit, që shumica e njerëzve, si më thënë, refuzojnë ose ngurojnë
kanë stigmën që të afrohen për një intervent që e kanë të domosdoshëm për ta kryer, për një operacion që duhet ta bëjnë me patjetër, pikërisht për shkak të dhimbjes, sepse mendojnë që është prerje, është diçka traumatike që do ndjen dhimbje. Ekzistojnë thash edhe më sipër medikamentet, ekzistojnë mundësitë që pacienti, teknologjia natyrisht që pacienti të kaloj i qetë, kuptohet dhimbje zero është praktikisht e pamundur. Teorikisht po, po praktikisht është e pamundur. Megjithatë, gjatë gjithë punës tonë përpiqemi që pacientit njeriu t'ia minimizojmë problemin e dhimbjes, qoftë gjatë interventeve, ashtu edhe post. Ndërkohë, në fakt harova të nënvizoja se tashmë edhe popullata është e mësuar tash edhe llojet e anestezisë, sepse frika më e madhe është tek ato anestezit totale, po ndërkohë tani llojet e tjera të anestezisë ku pacienti komunikon me mjeku, ndërkohë mbase edhe lehtësojnë punën. Sigurisht, anestezia e përgjithshme, gjenerali që ne quajmë, është ajo më klasike dhe ndoshta më e vjetra, ku përveç eliminimit të dhimbjes, që është baza për çdo anestezi, pacienti ka dhe humbje të vedijes dhe imobilitet gjatë interventit. Përveç kësaj, sot ekzistojnë edhe shumë lloje të tjera anestezish, lokale apo loko-regionale që i quajmë ne, është anestezia spinale, anestezia peridurale. Kjo është më e njohur në fakt tek femrat gjatë lindjes apo mund të përmendim edhe lloje të tjera? Po, përdoret shumë gjatë lindjes. Në obstetrik, por përdoret edhe për shumë lloje interventesh të tjera. Përdoret edhe për anestezi ose më mirë sigurimin e një dhimbje postoperatore, Një rehabilitim më të shpejt. Një rehabilitim më të shpejt. Çka do thotë një rehabilitim më të shpejt? Janë anestezitë fleksiale, lokale. Gjithçka bëhet në varësi të pacientit natyrisht dhe në varësi të interventit të cilit ai do i nënshtrohet. Nuk harojmë asnjëherë që puna e anestezisit është edhe kjo, që të dominojë dhimbjen e pacientit, por gjithmonë puna është si kudo, domethënë në sallë, në terapi intensive, në gjithë fushat e mjekësisë është punë grup. Gjithçka kombinohet bashkë me kirurgun, në varësi të fazave të interventit, të mesazhit tjetër. Sepse janë vendime që merren aty edhe... Po, se ka fazat caktuar të interventit ku pacienti mund të ketë nevojë për më tepër dominim të dhimbjes ose më pak ose mesatarisht ose i duhet të zgjasë operacionin më shumë edhe të gjitha këto. Mirë, e sqaruam, këtë frika do ngelet ose është njerëzore, po gjithsesi një lloj sigurie. Patjetër. Personat që pinduan kanë nevojë për më shumë anestezi dozë, si dozë, themi këtu se të tjerët? Apo kemi të bëjmë një mit këtu? Kjo nuk është e vërtetë, sepse sasia anestezisë që do të marrë një person, sigurisht llogaritet sipas peshës, sipas moshës, sipas patologjive që mund të ketë. Por padyshim që duampirja është një faktor risku për Mund të themi të njëjtën gjë edhe për alkoolin këtu apo për drograt e tjera? Jo, atëherë mirë është ta sqarojmë. Për alkoolin jo, sepse alkooli dhe drogat e tjera janë faktor të cilat rrisin sasinë e dozës anestetike, sidomos te drogat, të cilat normalisht kanë nëse një trup është në përbërës ato pjesën që narkotikët, kështu që normalisht duhet kanë indeksin e tyre për të llogaritur dhe për të. Problemi nuk qëndron aq, më fal. Aha, më thuaj, doktor. Ja, problemi nuk qëndron aq tek pjesa mjekësore e dominimit të kësaj gjëje, të alkoolit, të drogave etj. Etj. Sa qëndron tek vetë njeriu. Natyrisht nuk është nevoja të bëjmë propagandë për duhanin, sepse edhe Shqipëria ne në çdo emision në fakt edhe më në fund e kemi shumë të mirë ligjin kundër duhanpirjes në ambientin publike. Megjithatë ne jemi popull duhanpirës. Jemi duhanpirës, po e kemi kuptuar edhe ne dhe është gjë shumë e mirë dhe e them vazhdimisht në ambientet që ne njohim që Shqipëria e ka. Mund të shkosh në vendet tona fqinje, komshi me ne, ku ti shikon në mes të lokalit, në restorante që vazhdojnë të pinë. Dhe themi është gjë shumë e mirë, pozitive dhe është arritje e Shqipërisë kjo. Por ndam një, më thuaj. Jo, ajo që doja të thosha është vetëm kjo që problemi i duhanpirjes, i alkoolit etj. Etj. Është problemi më tepër thash edhe një herë i pacientit që rrit riskun, rrezikun e atij njeriu ndaj përballjes me sëmundjen që ai mund të ketë, sepse në qoftë se flasim për një pacient ose një njerëz që pi duhan prej një kohe të caktuar, kuptohet që rreziku ta ketë pak më të lartë
krahasuar me të njëjtat parametrat e një njeriu tjetër që nuk ka konsumuar. Duan pirjen qoftë edhe dytësore ka zero. Është pjesa tjetër pas asaj që është informacioni i nevojshëm për ne kur bëjmë pjesën e natyrisht, natyrisht nuk i shpëton pyetësorëve që ne i kemi të rutinë ose bëj probleme të tjera respiratore, po them. Po. Personat që pinë. Ndaj një mesazh që ka ardhur në Facebook-un e klinikës, edhe kthehemi prapë. Doja të bëja një pyetje. Doktorëve, pse gjithmonë duhet të hyet në operacion ACL? Gjithmonë kjo pa ngrën papir. Këto janë standarde ndërkombëtare. Operacioni thamë edhe një herë është një eventiment që është megjithmonë mjaft i rëndësishëm në jetën e një njeriu. Shpresojmë që asnjëri mos ta ketë fatin, po nuk i dihet asnjërit. Ideja është që normalisht një pacienti duhet, o njeriu që i nështrojnë interventi, ku do ndërpritet, si më thënë, me antë medikamenteve, frymarrje e tjere tjere, rezikon që të ketë të vjella, gjatë kohës që ai merë medikamentet për interventin. Por, thuhet, ose rekomandimet deri më sot janë 4 deri 6 orë për para, minimalisht, flasim gjithmonë për pacientët e rritur adultët, duhet të jenë esull, dhe nënkupton esull, do më thënë zbrazin e stomaku, si kurse tha kolegu, por esull dhe nënkupton mos marjen as të kafes, se në njërë në thonë njërzit përshiko se i kafe se piva. Se piva një kafe. Por themi esull, është esull. Përjashtojmë këtu vetëm njërzit të cilët për arsye të caktuara mund t'i ketë rekomanduar qoftë anestezisti apo ndonjë nga kolegët tanë që të marri medikamente të caktuara për smundit që ai mund të ketë dytësore dhe duhet që ti marri të medikamente me sa më pak ujë. Normalisht 4 deri 6 orë është domosdoshme. Përjashtojmë këtu vetëm urgjencat mjekësore të cilat... Nuk e çfarë ti bësh. Ato janë urgjencë. Ajo është urgjencë. Na duhet të bëjmë pak publicitet, mos u largoni, ne kemi akoma shumë për të thënë pjesën e dytë. Vazhdojmë të jemi drejt për së drejti në këtë pjesë të dytë me ekipin e anestezistë reanimatorëve të spitalit Villa Maria në Tiranë. Ne kemi folur për rolin e anestezistit, kemi shpjeguar pak a shumë ç'ndodh para një ndërhyrje apo gjatë dhe sa e rëndësishme është ajo bashkëpunimin e ekip dhe marrja e vendimeve bashkë me kirurgun apo pse jo me të gjithë ekipin, sepse aty ka edhe infermier edhe si është një ditë pune e një anestezisti? Një ditë e zakonshme pune e një anestezisti aktualisht në paktën në strukturën kur ne punojmë. Dita fillon me një vizitë përgjithshme që u bëjmë pacientëve të shtruar, qoftë të reanimacionit, qoftë të pavionit. Diskutojmë problematikat që mund të kenë pasur gjatë natës me mjekun që ka qenë në shërbim. Shkëmbejnë opinionet për strategjitë e mjekimi dhe vazhdimi protokolle në dinamik të ndjekjes. Bas kësaj, diskutojt plani operatori ditës, fillon operacionet kirurgikale, sala. Përveç kësaj, anestezisti është i përfshirë dhe në shumë procedurat të tjera që mund t'jenë që nga procedurat e vogla egzaminuse, ku nevojitet prezenca anestezistit. A, po, se arruam egzaminimet që ka nevoj për sedacion, apo e thash gabim. Për sedacionet e korrekcion. Qoftë në skaner, në rezonansë magnetike, gastroskopi, në fibrogastroskopi, apo në shumë egzaminimet e tjera që mund të kërkojnë atë që ti e quaj dhe sedacion. E sqaruam punën e duampirjes edhe të alkoolit apo të drograve, kemi dhe një tjetër mitet e fakt. Atëre këtu, në fakt, dy do sqarojmë këtu. Për personat obez, kanë rrezik për komplikacionet gjatë ndërhyrjeve, ta sqarojmë është e vërtet apo jo, dhe më pas personat me sëmundje kronike, sa e rëndësishme është të ndërhyrja si që duhet e ta nga ana e anestezistit? Përsa i përket personave obezë, përsëri kthehemi tek njerëzit që ne shikojmë edhe në Shqipëri dhe në për Evropë e tjerë, që tendenca për fat jo të mirë po themi, që të mos e mendojmë në anë negative, po të mendojmë pak pozitivisht, është që popullatat po shëndoshen. Kanë të bëjnë shumë faktor, natyrisht, problemi është kur këta pacientë ose kur këta njerëz, kur këta persona përballen me
spitalet, me spitalet. Dhe më e pakta që përsëri them është problemi i pacientit dhe pastaj natyrisht i atyre që i marrin nën përgjegjësi këta njerëz, që janë njerëzit tan praktikisht, është sepse mbi pesha boll të thuash mbi peshë dhe pastaj obezitet me stadet që ka, nënkupton një anormalitet për organizmin. Mm-hmm. Dhe më thënë një njeri që mund t'ishte pacienti aktualisht, që mund t'ishte tek 70-a, është 110 ose që këtu fillon dhe më thënë abnormaliteti. Konsiderohet patologi. Tashma. Dhe të vazhdojmë të i pastaj që një person obez mbartë me vete rezikun më të lartë se populata normale për diabetin. Diabet, e tipit të dytë, për problemet e hipertensionit, për problemet e zmadhimit ose të zemrës, të problemet të tjera të zemrës. Kardiovaskulare, problemet e veshkave, të periferis, të kockave, se dhe një skelet që është bërë normalisht për të mbajtur një trup normal, kuptohet kur këtë trup fillon dhe shton. Gjithashtu. Nga arkesën nuk kanë mirë as skeleti, as kyçet. Gjithashtu. Pas kemi të bëjmë një fakt këtu. Po, normalisht, atëre i bjetë që pacientit të egzaminohet shumë mirë për gjitha sa tha kolegu imë për para, normalisht, për gjitha duhet egzaminohet në mënyrë korekte dhe perfekte, përsepse normalisht paraqesin gjithmonë probleme gjatë anestezisë. Qoftë në pjesën e administrimit të mikimeve anestetike, qoftë edhe në lirimin e tyre, sepse indi diamor në përgjithësi është një indi cili normalisht shërben si rezervuar i lëndëve anestetike. Mm-hmm. Shqy që ato absorbojnë lëndë anestetike që administrohen dhe i lëshojnë me vonesë, prandaj kanë dhe zgjime më të këqija, zgjime më të vonshme. Dhe ju dolët tamam tek ato zgjimet, se dy janë ato momentet më të rëndësishme, është futja në sallë dhe momenti zgjimit, dhe të gjithë që kanë bërë ndërhyrje e tregojnë edhe pranë familjarëve momentin si më doli gjumi, si më doli narkoza dhe çfarë ndodh realisht edhe sa zgjat ky proces. Ëh? Procesi zgjimit. Mm. Procesi zgjimit. Sepse e them këtë, se jemi mësuar dikur me ato goditjet edhe shumë persona rreth krevatit që flisnin se tani për fat të mirë protokollet e nxjerrin koshient, apo spitalet kanë ndryshuar mënyrën e nxjerrin koshient, e nxjerrin pa pasur nevojë për këto thirrjet edhe për këto. Sigurisht nuk ka një kohë të përcaktuar sakt se sa mund të zgjat zgjimi, edhe zgjimi është individual sipas karakteristikave të pacientit. Por ajo që duhet thënë është që vitet e fundit evoluimi në produktet farmaceutike, uh-huh, edhe ato anestetike, ne përdorim preparate me veprim sa më të shkurtër, që bëjnë që edhe zgjimet jenë sa më të shpejta. Jenë më të shpejta dhe gjumit jetë i mirë. Dhe gjumit jetë i mirë dhe efektet anësore jenë sa më të shkurtër. Natyrisht e pacientit pak a shumë përgatitet, i thuhet që më përpara interventet ose sedacionit që thoni edhe juve, se pret AI në basë operacionit. Do më thënë, i thuhet që naturisht do jesh në salë, do shikosh dritat, do jemi bashkë, do dëgjosh zërin, në qopë se pacienti zgjohet në salë, në qopë se pacienti i nështrohet një patologji e pak më të vështirë, zgjimi nuk ndodhë në salë, po ndodhë në terapinë intensive, që është një etnitet ose një pjesë shumë e rëndësishme po ashtu e spitalit dhe pjesë e profesionit tonë. Dhe pikërisht në terapinë intensive i thuhet që aty natyrisht që do zgjohesh, do na kesh përsëri neve apo kolegët, do jesh në mbikëqyrje në kuptimin e vërtet të fjalës, natyrisht me parametra, dhe gradualisht do bësh ato që ne do të mundohemi të themi dhe do të mundohemi që ti kuptosh edhe ti. Ka shumë të bëjë natyrisht edhe sfondi ose e shkura e njeriut i cili në shtrojnë të interventit, kuptohet si pas shtresave të ndryshme të pregatitjes, po themi, me të tila në një njeri që jenë nënshtruar disa herë në jetën e ti interventeve apo spitaleve, ka pasur marrëdhënie, ka pas të bëjë qoftë mbi trupin e ti, ai është diçka më i pregatitur.
dikush që ka stresi është më i madh. Për herë të parë, natyrisht stresi është më i madh, kështu që gjithçka mendohet sipas protokolleve, po edhe e personalizuar. Individualisht, edhe person person mbas personi. Mirë, kemi ndonjë mesazh në adresë? Jemi tek mund të them diçka për terapinë intensive që nisa ta thosha që është pa që rëndësishme sa edhe puna në sallën e operacioneve. Natyrisht janë pacient të cilët e kanë të detyrueshme të shtrohen, të hospitalizohen mbas operacioneve në këto vende, edhe për shkak të thashë ndërhyrjeve të mëdhaja, por ndonjëherë të sëmundjeve kronike, ose sepse kjo është pyetja ime e dytë në fakt, është më e vështirë tek personat që mbartin edhe sëmundje. Të sëmundjeve kronike apo edhe të organeve të ndryshme të cilat për një arsye ose një tjetër mund të çetojnë, në kuptimin që nuk mund të funksionojnë krejt normalisht ose funksionojnë me shumë vështirësi. Është mjaft e rëndësishme dhe është një nga bankoprovat, themi ne, të tjera, të dyta që pacientit i duhet të kalojë, natyrisht nën suportin edhe të anestezistëve apo të ekipit mbështetës kirurgëve etj. Në këto nuk harrojmë të themi asnjëherë që në terapinë intensive është po ashtu jo vetëm i domosdoshëm, po është dhe mjaft i vlerësuar roli i infermierit të terapisë intensive, sikurse është në sallën e operacionit roli i ndihmës anestezistit. Praktikisht janë infermier, flasim jo vetëm për gjësi, po flasim për spitalin ton, të cilët punojnë në terapinë intensive apo në ndihmës anestezi, që teorikisht janë më të mirët. Jo vetëm përsa i përket përgatitjes së tyre në shkolla. Dhe shpejtësisë, mbas se mos e duhet të veprojmë me shpejtësi. Që janë jo vetëm me shkolla të larta, më profesionale, por edhe me master, po kanë edhe backgroundin dhe edukimin e vazhdueshëm që quhet. Dhe janë në gjendje që të përballojnë, si më thënë, mbajtjen edhe të dy dhe të tre pacientëve, siç është dhe norma ndërkombëtare, të cilët mund të jenë pacientë të rëndë. Dhe kanë njohuritë dhe kanë mundësinë e reagimit të shpejtë ose të lajmërimit, të informimit të mjekut, punën e ekip. Që nën kupton, që nën kupton domethënë e zinxhirit. Për të mirën e pacientit gjithmonë, që gjithçka të jetë mbikëqyrë dhe të veprohet, si më thënë, sa më shpejt në kohën optimale ose që kërkon momenti. Unë ju falenderoj në fakt për informacionin që dham, sepse jo shpesh kam anestezist të ftuar në studio. Dhe do doja për ta mbyllur një mesazh për publikun, sepse e tham, frika do ekzistojë, ajo pasiguria, një mesazh për të thënë që çka rëndësi përpara një operacioni. Shpresojmë që kemi sa më pak kontakte me kirurgjitë, klas për njerëzit normal. Shpresojmë që pjesë e jetës, doktor, në? Pjesë e jetës, por ka dhe shprejtë të tjera pastaj që thuhet që se cili nga ne për fatë të mirë apo të keqë njerë për balit e mjekun, pavarësisht profesionit që a i bënë. Me gjithë të neve, themi që jo vetëm ke spitali jonë, po dhe kolegët e tjerë në spitale publike, shtetërore, flasim për Shqiprinë, jemi në gjendje, anestezistët, reanimatorët, kuptohet puna është gjithmonë në ekip, jemi në gjendje që të marrim përsipër procedura ose intervente të vështira, natyrisht nënkuptojmë këtu edhe pacientët të cilët mund të kenë jo vetëm një patologji primare, por edhe disa patologji të tjera. Në të sëmundjet. Dhe përpiqemi gjithmonë që të kemi, si më thënë, arritjet ose jo vetëm protokollet e përshtatura, po dhe arritjet mbas këtyre ndërhyrjeve të kemi të krahasueshme me ato të Evropës. Kështu që kjo është fjala që për të cilë siguri, të themi, ëh. Kështu që praktikisht kirurgjia, okay, është e vështirë, është stresante, por me teknologjitë dhe me informacionet që dhe me abilitimin që kanë mjekët, natyrisht anestezistët, reanimatorët, edhe stafi dhe me barnat e reja, që tha doktori se nuk besoj, do më thonë, nuk është njësoj edhe gjatë ndërhyrjes edhe pas me lëndët që janë përdorur, apo me lëndët e reja, di pribane, ku dhjumë, se nuk i di dhe emra ata. E, vërtet, teknologjia si ku do dhe në mjekësi, mjekësin shqiptare, naturisht,
na ka ndryshuar edhe neve mënyrën e të menduarit dhe të shikuarit të gjërave. Kështu që për të mirën e njerëzit ne jemi atje për të shpëlyer. Ju falenderoj që ishit këtu. Edhe neve ju falenderojm. Erdhi fundi emisionit për sot, unë ju lë takim të shtunën e ardhshme, sepse kemi dhe një emision tjetër të fundit, dhe ju kujtoj ritransmetimin e emisionit, sot në orën 24 dhe ditën e diel në orën 14.